إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Allahu xhalla u ala falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet më të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, xhamatli të nderuar, jemi ende duke kaluar nëpër kapitullin e bekuar surën Kahf. Dhe jemi sot me lejen e Allahut të madhruar në takim me ngjarjen e radhës dhe padyshim edhe mësimet e radhës që dalin nga kjo ngjarje, të cilën Zoti Gjella Gjelalu e ka përmendur në kuadrë të kësaj sureje. Fjale është për një udhëtim i cili ishte i gjatë, i mundimshëm, i lodhshëm, mirë po kishte fryte të shumta, dobi të lloj-llojshme dhe padyshim mësimet të rëndësishme për tërë njerëzimin. Fjala është për udhëtimin e Musaut alayhi salam së bashku me Hidrin alayhi salam, që udhëtuan në një udhëtim të caktuar dhe për gjatë këtij udhëtimi ata patën rastin që të na mësojnë disa gjëra me rëndësi. Padyshim se ky rast është i gjatë dhe ka shumë detaje, por do të mundohem që t'ua prezantoj përgjithsisht që s'paku mos të marrim shumë kohë në këtë hutbë. Të nderuar vëllazër, Musa alayhi salam një ditë doli me ligjeru para njerëzve si kur që është tradita e pejgamberëve të Zotit, dhe ligjerimi i tij ishte me dëvërtit mahnitës dhe la gjurëm me dëvërtit tek ata që e dëgjuan. Pose e përfundoj ligjerimin Musa a.s., një njëri nga të pranishmit, nga gjematlit e ti, e përcoli Musa a.s. për t'ja bërë një pyetje dhe i tha: o pejgamberi Allahut, po a ka njëri ma dishëm të këse ti? Ai do të thotë i prekur nga ligjërata dhe padyshim i mahnitur nga ato fjalë që i dëgjoi, deshti edhe me pyet por edhe me lavdëru Musaun alayhis salam. Ndërsa Musa alayhis salam padyshim se nuk kishte për qëllim mendje madhësinë, as nuk ishte larg asaj i prekur nga vetpëlqimi, mirë po u përgjigj në bazë të asaj që ai e dinte dhe tha: nuk njan do ken në tokë që është më i dishëm se unë. Dhe padyshim se këtu pat një mangësi, nga se nuk tha aqë sa di unë, nuk tha Zoti e dinë më së miri. E për këtë Allahu xhallahu ala i zbriti Musaut alayhis salam dhe i tha: është një rob nga robët e mi në tokë i cili ka dije më shumë se ti. Andaj Musa alayhis salam posa ndëgjoi këtë shpallje nga Zoti xhallahu xhelalu, kërkoi që të takohet me te, që ta merr atë dije që kishte ky njeri i mirë i Zotit e që Musa alayhis salam kishte nevojë për te. Dhe e shoqërojnë në këtë udhëtim për të takuar me këtë njeri një nga nxënësit e tij, një nga të afërmit e tij, Jushe ibn Nun, i cili më vonë pastaj u bën një lider dhe një udhëheqës me të vërtet i rëndësishëm i Beni Israilëve. E Musa alisa më vazhdoi derisa me një vend caktuar u takua me Hidrin. Dhe këtu filloi ai udhëtimi i rëndësishëm i cili, sikur që thash, është i mbushur me mësime dhe udhëzime të shumta. Musa alayhis salam i kërkoi leje Hidrit që me përcjell dhe me pasu me ndjek që të mëson prej tij, ndërsa Hidri të ndërua Lazri tha: me një kusht të lejoj me ndjek dhe me ardhmë mua, e kushti është mos më pyet për atë çfarë sheh derisa unë të jap ty përgjigje. Gjasë kimë pa gjëra të çuditshme, gjëra që nuk ndoshta mund t'i kap logjika dhe arsyeja jote,
por e jotja është me ndëgju dhe me hesht, ndërsa përgjigjen të japun në fund të udhëtimit. Dhe e nisën udhëtimin dhe pa dyshim se qenë stacionin e parë, hypën në një anije për të vazhduar rrugtimin më tutje, dhe Hidri alaihi salam të ndërua Lëzër e bërë një dëmtim në anije, e cili pa dyshim e shqetësoj Musaun alaihi salam. E shqetësoj nga dy aspekte, e para nga se ata ishin fukara dhe e kishin marë Musën alaihi salam dhe Hidrin alaihi salatu wa salam, i kishin marë me i bartë në bregun tjetër falas, dhe nanën tjetër ishe rrezik që të zhytën në det. E i tha, ti a e shpove këta një dhe a dëmtove që të na, në bëtështë të gjithë vendeti, ndërso Hidri i tha, jemi marë vërë që mos me pytë, ndëgja dhe për cjell, nga se këtu ka mësime, dhe Musa alisëm kërkoj falje për shkel në kushtit, dhe kështu vazhduan më tu diri në fund, por të ndërrua Lëzër, nuk pat mundësi Musa alisëm të bën sabër gjatë, që në radhën e tret, që në stacionin e tret, Hidri prapë bëri disa veprime që Musa alisëm nuk mund t'i kapte me logikën e ti, dhe Hidri tha, hadha firaku bejni u bejnik, këtu unë e ti ndahemi, nuk mund të vazhdojmë tutje, nga se ti nuk je duke respektuar kushtin që jemi marrë vesh. Musa alisëm nuk ishte e faj për këtë, nga se me dëvërtit ishin veprime të quditshme, dhe pastaj pas kësaj, Hidri jasë qaraj ato veprime duke i arsyetuar pse i kishte bërë, dhe në fund i tha, se gjitha këtu kanë qenë shpallë mësim pi Allahu xhalla xhelaluhu. Të ndërru Lazar, kë udhëtim si kur që thash ka mësime të shumëta, vetë tregimi me përcjell është me dëvërtet i gjatë, por u mundova me përmbledh shkurtimisht që spaku të dini se për çfarë bëhet fjalë. Dhe në vim duat përmeni dy apo tri dobi të rëndësishme që dalin nga kjo ngjarje. E para, të ndërru Lazar, shikone interesimin, gatishmërin dhe sakrificin e Musaut alizëm për të mësuar diçka. A thua val ato informata, a dije që e kishte e Hidri alaihi salam, a ishin teje të nevajshme dhe domozdoshme për Musaun alaihi salam? Jo, nga se Musa alaihi salam ishte pejgamberi Allahut, madje nga më të përzjedhurit, ulul azmi, i kishte shpallë pe Zotit. Mirë po, veç pse dinte se dikush din pak diçka më shumë saj në ndonjë aspekt, i përvjeli mëngët e ti dhe unis që ta kërkon ku është e ku nuk është, që të merë dije për ti. Andaj, të ndërlozër, kjo ngjarje na jap me të vërtet një mesazh të rëndësishëm se sa duhet ne si musliman të jemi të gatshëm të sakrifikojmë, të angazhohemi për dije, për mësim, veçanërisht për ato mësime dhe për atë dije që neve na nevojitet, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Për këtë arsye, Allahu xhallahu ala, të ndërlozër, pejgambert e Zotit i bëri që ata të na mësojnë se si kërkohet dija. E dija nuk kërkohet, do të thotë, duke prit njeriu që t'i vije për zgatshmi, por duhet lodhur, duhet angazhuar, duhet përpjekur, nga se kështu të gjithë që e kërkuan dijen e arritën. Andaj me një rast, një nga dijetarë të mëdhenj, Jahja ibn Muadh, i lodhur dhe i raskapitur nga kërkimi i dijes, nga se u thon të gjatë, me një rast tha, me dëvërtet nuk kam mundësi të kërkohet dija duke qenë trupi i pushushëm. Prandaj duhet lodhje, duhet sakrificë, duhet angazhim, nga se dija është e shtrajtë. Prandaj nuk jipet me dembeli, nuk jipet me përtaci, nuk jipet me neglizhencë, por jipet me mund. Dhe në veçanti, kjo duhet jetë mesazh për studentët tanë, për nxënësit tanë, për rinin tanë, që të angazhohen dhe të përpjeken dhe të japin mundin maksimal, që me të vërtet të jenë të dishëm nesër, të kualifikuar, ata të cilët me të vërtet me kualifikime të larta i shërbejnë këti vend dhe këti populli. Dhe gjithashtu shikone edukatën e Musaut alaihissalam që shumë na duhet, nga se dija nuk është qëllim në vete. Njëri mund të jetë i dishëm, mund të ketë shumë dije, por fatkeqësisht të jetë i pa edukuar, të jetë do të thotë njëri që nuk ka moral dhe nder, e pastaj shëmtohet dituria, nga se hijeshia dhe stolia e dijes është edukata dhe sjellja e mirë. Prandaj Musa alaihi salam, të ndërlozër, shkoi me kërku dije, është e vërtet, mirë po i tha, a ka mundësi, më fal, gabova, e kështu me radhë, do të thotë në çdo stacion e shpaloste edukatën dhe moralin e tij. Prandaj krahas kërkesës për dije, për arsimim, duhet kësa të ja shoqërojm edhe edukatën. Prandaj në qofse në shkollat tona, në institucionet mësimore tona, apo kudo qoftë,
krahas arsimimit nuk shkon paralel edhe edukata edhe morali dhe nderi, kam frikë se kjo dije nuk do t'ja shojmë hajrin shumë. Për këtë arsye Allahu xhallahu ala të ndërua Lazer, pejgambert e tij ka bërë shembull edhe në dije, por i ka bërë shembull edhe në sjellje dhe në moral. Për këtë arsye Abdullah ibn Mubareku rahimahullah, një nga dietarët e hershëm, thot se na mësonin ata të parët ton kur ka qenë dunjaja mirë, ata të parët ton na mësonin edukatën para dijes, u mësonin talebeve, nxënësve të tyre, xhamatlive të tyre, u mësonin edebin, edukatën, mirësjellën, e pastaj dija i heshante dhe i zbukuronte dhe i stoliste. Andaj të ndërozër Musa Alisa me gjithë gradën që kishte, nuk u tregua mendjemat, nuk tha kë më mësu mua, kë po më tregon mua, por vetëm se disa informata i kishte më shumë se kë, u ulën në dy gjin para tij dhe pranoi që mësonte para Hedrit me edukat, me sjellje, me moral, pikrisht ashtu sikur i takon një rubit të mirë të Allahu xhallahu ala. Dhe dobija e dytë e fundit për këtë pjesë të hutbës të ndërozër është se Hedri bëri veprime më të vërtet të pakapshme për logjikën. Para mendoni në mes të detit dikush me fillu dhe me qpu anien, është qka e pa kapshme. Mirë po Hidri ishte i uzuar me mësime të Allah xhallahu ala. E në fund kërë e sërej arsujen, Musa Alesa mi apranoni, mirja pas ke bo. E cila ishte arsuja? Tha se në anën tjetët të bregut ishte një mbret zulumqar, ishte një mbret i pangapshëm, i cili uzurpante, i cili merte pasurit e banorve të vendit të ti. Dhe gjitha pasurit dhe begati që ishte e mirë, aje merte. Andaj thot, e bëra me të meta këtë anije, që ata nesër kur të arin të bregu atje, e sanojnë dëmin e caktuar dhe bët e papranushme për mbretin, që të arun anijen nga konfiskimi që e bën të kë mbret zulumqar. Qenë ka arsyshme të me thona po, andaj të ndërozit ka shumë sime, ka shumë mudhime, që Allahu xhallahu e ka mësuar, ka shumë caktime nga kaderi Allahu që ndërshë anijes si kuptojmë, nuk dim të deshifrojmë, por të bëjmë sabër, nga soja që vijen nga Allahu xhallahu ala, pa dyshim se është e mirë. Ka ndoshta dispozita, rregulla fetare që me logjikën tonë dhe arsyen tonë të kufizuar nuk mund t'i zbërthejmë, nuk mund t'i kuptojmë. Mirë, po jo në është të themi sami'na wa ata'na. E jo në është të themi dëgjuam dhe u nënshtruam, ndërsa arsyen e kësaj kena me e kuptu gjithsesi, në mos në këtë botë, gjithsesi në botën tjetër. Prandaj nuk na takon neve me i kontestu mësimet e Allahut, ose nuk na takon neve që të polemizojmë me mësimet e Allahut, nga sa ato vinë nga i gjithdijshmi, ato vinë nga i urti, ato vinë nga i cili në ka krijuar dhe ai din më së miri për neve se çfarë na përshtatet dhe çfarë është e dobishme dhe mirë për neve. Për këtë arsye, para mendoj se mësimi ndoshta sot nuk kena mundësi me i kap si duhet, por nesër kur të shihet arsyeja, kur të shihet dobija, ndoshta do t'i bim pishmonit, do dihemi keq pse nuk kemi shpejtuar në zbatimin e asaj që Allahu ka kërkuar prej neve. Dhe kjo ka të bëjë edhe me urdhnat, por ka të bëj edhe me ndalesat. Nuk ka ndales që Zotë i Gjellewal na ka ndaluar e që aja nuk është në shërbim të njerëzimit, nuk është për të mirë në tyre dhe nuk është për dobinë në tyre. Mirë, po dikush e kuptan e dikush nuk e kuptan, kjo nuk ka më rëndësi. E rëndësishme që të përulemi, të nështrojemi dhe të jemi të disiplinuar për bal mësimeve dhe uzimeve të Allah Gjellewala, pikrisht si kur që na e jep këtë mësim rasti i Musau të Alisam me Hidrin. Allah na uzot në rrugun e drejt, Allahu na bëftë robë të mirë dhe robë të përulur të Allahu xhallahu ala. Ata të cilët kur ndëgjojnë mësimin nga Zoti, përulen, u qetësojnë zemrat dhe vazhdojnë së praktikuari atë që Zoti xhallahu ala e ka kërkuar prej tyre. Kërkoni falen nga Allahu, nga Allah është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندرو لزر موسى عليه السلام ذي خدري عليه السلام كالوا نبر نفشات نبر نفند بانم ذي إشن ترس كابيتر تلودر ذي كركوان چتوا أفرون نكفشات بوك أبا باك أوي Por fatkeqësisht ata kaluan në për një vendbanim që ishin shumë kopratës. Para mendoje kur dikush nuk jep ujë dikuj, sa mund tjetë kopratës kjo, sa mund tjetë i likë, kur dikush të uriturit nuk jep bukë, sa mund tjetë kjo njeri i olë Zotin arruaj. E veçanish kur bëhet fjalë për udhëtarë që kalanin, nuk ishin afër vendbanimeve të tyre.
Dhe normalisht, pasi që refuzuan këta banor të këti vend banimi, pasi që refuzuan të ushqen, dhe të japin ujë ullëtarve, vazhduan rukëtimin e tyre. Por në dalje të vend banimit të ndërullazër, e pa një shtëpi duke u rënuar, ishte shtëpi e vjetër duke u rënuar, dhe Hedri i përvjeli mëngët dhe filloj që tua forcon murin së bashku me Musaun alejhissalam. Por Musa alejhissalam nuk e kuptoj, pse po ju bën mirë njerëzve të cilët nuk na dhan buk me hongër, këta që kanë ligë. Pse po ju ndihmon këtyre? Po vazhdoj me tutje. Ata nuk na ndihmuan, por as na pra nuk po ju gjindemi atyre. Ndërsa Musa alejhissalam nuk e kuptonte se e kujt ishte shtëpia dhe pse Hidri po e ndërtonte këtë shtëpi dhe po e merremetonte dhe po e forconte. E para se të kalojmë tek arsyeja pse e bën të këtë, mësimi këtu të ndërlozër se muslimani gjithmonë bën mirë. Nëse dikush flet keq me te, ai nuk e kthen me të keqe. Në qoftë se dikush e shon, ai nuk shon. Në qoftë se dikush e ofendon, ai nuk ofendon. Në qoftë se dikush i bën zullum, ai nuk e kthen me zullum. Nga se Allahu xhallahu ta ka mësuar që të keqen të kthejmë me të mirë. Dhe atëherë me lehen Allahut manduar, kjo mirësi e jona do ta bën atë keqin të mirë dhe do ta bën që ndihet keq për keqen që e ka bërë. Andaj Hidri donte sevap, donte bëmirësi, donte shpëtim tek Allahu xhallahu ala, pse të tjerët nuk e dashën këtë sevap, nuk e dashën këtë shpërblim, kjo nuk do të se dhon tash do ta refuzoj shpërblimin dhe mirësinë për shkak se dikush nuk e deshti. Dhe kështu e besimtari, ai gjithmonë bën mirë, gjithmonë kudo qoftë, para kujt do qoftë, në çfarë situatë qoftë. Ai gjithmonë bën mirë, edhe kur është në vështirësi, por edhe kur është lirë, edhe në çdo situatë, ai e din se bëmirësia e tij nuk do të shkon hoq. Në qoftë se njerëzit e din, kjo është shpërblim i përshpejtuar i Allahut në këtë dunja. Por në qoftë se njerëzit nuk janë mirënjohës, nuk ja kthejnë me të mirë, ai e din dhe është i bindur se mirësia e tij kurrë në kurrës nuk ka më shku hoq. Nga se Allahu xhallahu ala ka thënë, "Fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Kushdo që e ka bërë një grimës të vogël mirësia, ka me e pa ditë në gjykimit. Asgjë nuk humbë, asgjë nuk shkon hoqë. Pra ndaj bën mirë, bëhu i sjellshëm, bëhu i dobishëm, pavarësisht, a dekorohesh, a lavdrohesh, a janë mirë njës, a nuk janë mirë njës, a të ofendojnë, a të përqeshin, qka do që bëjnë të tjeret, e rëndësishmë është që ti të bësh mirë, dhe kjo është aja që në mësën kjo rast, dhe për fond të ndërëlezër, Hidri a.s. i tha, a dim pse e ndreqa atë shtëpin, a dim pse e meremetova atë shtëpi, nga se ishte shtëpi e timash, baba u kishte vdekur moti, ndërsa u kishte lënë pasuri pikrisht në atë murin që gati ishte të rënohej. Para mendoni pasuri e timash në një mur që do të rënohej, në vendbanimin kaq kopratës, do të agrabisnin pasurin, do të abmernin pasurin, këta njës kopratës pangopshëm, andaj thotë, u ndërtova murin dhe fuqizova murin për të arruajtur pasurin, po pse? O kene e buhu më saliha, babën e kam pas burë të mirë, pra ndaj përshka këtë mirësisë të babës, Allahu i ruajt i fmit, dhe kështut është dhe nëruar, në qofë se ne bëhemi të mirë si duhet, Allahu i ruajn edhe gjenerate arshme, Allah i ruajn kitë vend, por në qofë se ne shturemi zot në ruaj, ne coptojme dhe përqajme, nuk di se mbi cilën bazë do të garantojmë se edhe të tjiret nuk do t'jenë më keqë, se ne përveq duke logaritur në mshirën dhe rahmetin e Allahu xhallahu ala. Pra ndaj bëhu i mirë që të arruan Allahu familjen, bëhu i mirë që Allahu të arruan pasurin, bëhu i mirë që përmesteja Allahu të arruan edhe vendin e poplin tënë dhe njerën përgjësi, nga se kjo është marveshja mes robit edhe Allahu. Ti bën mirë, Allahu të bën mirë ty shumë fish, më tepër se që ti i ke bërë mirë në dokujt. Allahu na uzot në rrugën e drejt, dhe kjo është përfundimi i udhimit të ndërullëzër, normalisht shumë përgjësisht dhe me disa pika, por shpesaj që se paku këto që i prezentuam të jenë një udhërëfyës joni, një ndryquës joni me dëvërtet në këto sfida të kohës tonë që po i kalujmë dhe po i jetujmë këtë jetë diri sa Zotë Gjallahu Ala ka caktuar që të mbetemi këto. Porosia është që të jemi të gatshëm të sakrifikojmë për dije, të jemi të edukuar të sjellshëm, të pajtojmë me caktimin e Allahut dhe të nënshtrohemi urdhave të tij, edhe pse ndoshta nuk e kuptojmë urësinë dhe arsyen. Dhe gjithashtu të jemi të mirë, të bëjmë mirë kudo qoftë, që Allahu xhallahu të na shpërblen neve dhe të na i ruan pastaj edhe fëmijët dhe familjet tona dhe gjenerata që vijnë pas neve. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka fil alamin Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka fil alamin Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.